Edi Rama u servir shqiptarve çdo ditë në qendrime vendime dhe projekt ligje ligje interesat e krimit të mafjes dhe të klanit të ti personal. Duke bërë avokatin e këtyre interesave, Edi Rama vret çdo ditë shpresën e shqiptarve, errëson dritën në të ardhmen e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Në kundërshtim flagrant me interesa të çdo qytetari shqiptar dhe për llogari të klanit të ti mafioz dhe të krimit organizuar shqiptar, a ju sfidon çdo shqiptar dhe mbar komunitetin ndërkombëtar me projektin e amnistisë fiskale, çka do të thotë një godit, një mbështetje e fuqishme e organizatave kriminale shqiptare, jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën. Çfarë do të thotë një proces gjigant dhe i paparë ndonjëherë i larjes së parave të krimit me procedura ligjore nga Shqipëria? Çka do të thotë fuqizim i madh i organizatave kriminale dhe mafjes shqiptare në rajon, në Europë dhe në botë? Çka do të thotë ignorim tërësor i çdo forme të lirë konkurence, një goditje fatale për biznesin e ndershëm shqiptarë?